Patate nxehtë asociacionin del tjetë problemi kryesor për cilin po flitet. Tani a mund të ketë marveshje pa asociacion? A mund të jenë dy marveshje të shkputura që të jepet hapsir me një farforme kurtit? Cilat janë prishmëri tuaja? Mendoj që është gjetë një modus operandi mirë në këtë reformatimin e procesit dialogut për shtatorit kërë është dërzu plani franco-gjermani, apo evropiano-amerikan me qujtash, kërë është gjetë forma edhe ato garancat, respektivisht siguresat që si do të ecet përpara në implementimin e po këti plani, e që përqurë plani veprimit, time frame, koha kur do të fillon me pikën 1, pikën 2, pikën 3, të nga të pika. Në prishmëri konkrete. Pra ndaj besoj që kjo hane është krejt në fund, fillim i fundit. Krejt në fund, fillim i fundit. Qa nën kupton kjo fillim i fundit? Qa nën kupton që s'ki ku me ik mo as zoti Kurti e as zoti Vuqish, se rrethana gjeostrategjike janë të tilla, edhe është në kuptimin pozitiv, është manipuluar mjaft, jo në sensin negativ, është manipuluar, është luajtur mjaft me qoftë me zhagitjen, qoftë me mos implementimin, qoftë me kundërshtimet politike edhe për asociacionin. Pra ndaj nuk do tjetë shumë nxehtë, po do tjetë vape madhe, Bruxelli, jo vetëm të hanën, po një dyta të hanën. Edhe tash... Edhe të martën e këtë fjallë. Edhe të martën. Sigurisht ndoshta drejtë mërkurët. Tash, a do të ketë ceremonit në shkrimit në Pariza, në Berlin? Ajo paka shumë njekë, kisha pas që Berlin me qenë. Përshka kë afilimi tonë me ndimesën që e procesi Berlinit edhe ri interesimin e shtetit Gjerman për Balkanin, por gjithsesi që mendoj që të hanën, fillon për një mend fundi, fillimi fundit të kësaj sagës të rgjatën të dialogimit. Këtë qështin asociacionit e zgjidhe? Po, qështin asociacionit është e zgjidhe, se nuk mund të shkojnë pa asociacion për para. Këto pëthojnë të gjithë aleatet e Republikës Kosovës. Po, jo të asociacioni. Jo, aji 2013-2015. Ato që ne ka rëzut gjykata kushtetuse, se jo. Ky me këto reformatime të reja, me një bas të rejë të bizhore. Me një statut të ri. Pra ndaj ky sekvencimi. A tha vetë ky ministri i Kosovës që dokumenti është i modelit me OSL dhe është i panegociushum. Me sasoj të thënë dhe asoj të bërë është... Edhe tha dhe zoti Hoxha, ja tha më herët sa janë dy loj marveshesh, apo? Po, po, po. Nëse është dy loj marveshesh, atëre mund t'jepet një rrugdalje, Matoshi, eventualisht. Jo, marveshesh, një plan i zbatimit është dëmonë, polit dhe akordohen pej një mosit që kanë me zbatu. Po, pikësh, kjo plan i veprimit, e tha dhe zoti Hoxha...